dhe dalë shpia ime. Ke dalë të shpia jote? E gjikon këto lodra këtu? Po, po i shikoj lodrat. Edhe unë po lodra. Po luaj e ti, ke shumë lodrat e shpia? Po. Bravo, ke nevoj për lodrat të tjera? Po. Të sili ti ta udojta ca lodra, se dhe unë kam dy fëmi dhe në një dhom kam plot lodra. Të sili disa lodra ty? Po. Mami më tha që i do shumë librat, fletore dhe do të shkosh në shkollë. Po. A ke mësuar në një virsh? Nuk di. Nuk di? Po, unë bëj me ta fantasma. Qëfar tha? Fantasma bëj, tha. E, pikturon, që shkrua. Po mirë, do vesh në shkollë, do i mësosh të gjitha. Do mësosh alfabetin, shkronjat, numrat, do bësh një djalë i zgjuar. A ke mësuar në një virsh ti? Po. Do në recitosh në një virsh të bukur? A të e dive unë? Mase, pipi, gradu, televiz. Është miu. Gata miu. Gjitha, pjatat? I lëpiu. I lëpiu, bravo. Nuk duha ta lo, se i ndije që pa. Ndije ta e zhurma e frymarjes. Flet, flet shumë, o shlafazan. E gjithon ka i të pintu. E shikoj, zemër. Elo, unë jam ti. Dhe unë uroj që atë tubin aty ta heqër sa më shpejt. Po, dhe këtu shumë ta ka infekcion. Ka infekcion. Ka infekcion. Po, edhe shumë ta heqër sa të dhjit për tërë. Më raftë të pika, mos ma thoj këtë fjallë. Zemre vogël, i kulu, i kulu atje të karikja. Je shumë i mirë, dhe janë fjallë vërtet prekse. Po.